Vazhdon edhe më tej problemi me transportin e nxënësve në shkollat e mesme të Tetovës. Komuna dhe transportuesit ende nuk janë dakorduar dhe nuk kanë nënshkruar kontratën për transportin e nxënësve. Përderisa këta dy pale ende nuk bien ujdi, nga ana tjetër raportohet se kjo ka ndikuar që një pjesë e nxënësve të mos udhëtojnë për në shkollë. Problemet me transportin i konfirmojnë edhe në shkollat e mesme të Tetovës, në shkollën tekstile dhe në shkollën e mjekësisë. Që në ditën e parë u shfaq mungesë e nxënësve në procesin mësimor si rezultat i mosbartjes nga ana e autotransportuesve publik që vite tjera kanë bërë bartje në nxënësve. Realisht, problemi qëndron në atë që për vitin shkollor 2016-2017, edhe pse mbaroi faza e tenderimit, për shkaqe teknike ende nuk është nënshkruar kontrata me autotransportuesit të cilët kanë bërë pjesëmarrje në tenderin e shpallur nga ana e Komisionit të Shkollave të Mesme të Tetovës, të cilat kanë komision të përbashkët për transportin publik. Si reflektohet? Reflektohet do të thotë më mosardhje të nxënësve në procesin edukativ arsimor dhe ato që vijnë normalisht përcjellin shqetësime dhe ankesat e prindve, për arsye se transportuesi tjerë privat do të thotë i bartin me pagesë. Kur dihet se transporti pra është i siguruar nga ana e Ministrisë për Arsim dhe Shkencë pa pagesë. Në mbarvajtjen e procesit edukativ arsimor, ne nuk kemi ndonjë problem të madh, domethënë nxënësit i kemi në shkollë, 90% janë shkollë nxënësve, që ajo tregon se nxënësit janë këtu. Po ne shpresojmë edhe kështu që për disa ditë, ditët në vijim, sa më shpejt që ky problem të jetë i zgjidhur. Në ndërkohë nga komuna e Tetovës teksojnë se për shkak të çmimit të lartë që kërkojnë kompanitë për nënshkrimin e kontratës, ka ardhur deri tek mos nënshkrimi. Sipas komunës së Tetovës, Ministria e Arsimit ka ndarë 60 milion denar për transport të nxënësve, kurse me këtë çmim nuk pajtohen kompanitë. Deri kur do të zgjasë kjo situatë nuk dihet, ndërsa nga ana tjetër nxënësit gjegjësisht vetprindrit janë të detyruar që të paguajnë transportin.